Mediat në Kosovë kanë publikuar dëshminë e Naim Murselit, të dyshuarit për vrasjen e bashkëshortes së tij Liridona Ademaj më 29 nëntor të vitit të kaluar. Dëshmia është dhënë më 10 orë para hetuesve policor. Murseli ka thënë se ditën e ngjarjes është shoqëruar me granit plavën Dorasin që ai dyshohet ta ketë porositur. Ai ka pranuar se plavës i ka dhënë dhe paratë për blerjen e armës me të cilën u krye vrasja. Në ditën kritike, unë isha në Gjakov për punë personale dhe rastësisht jam takuar me Granitin, ku kushtrimi ka treguar se ku do të takohemi. Ne jemi takuar në Kramovik, në rrugë, dhe ai ishte kthyer tek vendi i punës dhe ai ka parkuar automjetin e tij në atë lokacion, tek pompa Eko, ku punonte dhe ka vazhduar me mua me veturën time Land Rover me targa 07669CM ngjyrezez, ku së bashku jemi nisur në drejtim të restorantit Liqeni Dukagjini. Ne vazhduam për të gjetur një gomister për ta rregulluar gomën, ku në afërsi të dujakës hasëm në një autolarje dhe mekaniku i fshatit i cili na ndihmoi për të rregulluar gomën. Mëteja i ka treguar se bashkëshortja e tij kishte arritur më herët në Prishtinë dhe se më pas ka mbritur edhe ai. Në këtë kohë Murseli citohet të ketë pretenduar që plava e kishte ndjekur me veturë dhe i kishte thënë: "Un tash e di çka bëj." Personi i cili na ndihmoi e pyeti Granit Plava nëse është interesuar për armë dhe ai thot po, vetëm dua ta shoh fillimisht. Dhe i pëlqeu, por nuk kishte para me vete dhe mi kërkoi mua dhe uni dhash 250 euro, aq sa dhe ka kushtuar arma. Nga aty pas u rregullua goma, më telefonon bashkëshortja dhe më tregon se kam mbrit në Prishtinë pa dijen time. Unë isem në drejtim të Prishtinës së bashku me Granitin, por gjatë rrugës Graniti më kërkoi ta dërgoja në fshatin Kralan, ku kishte për të marrë një veturë. Dhe ndaras kemi vazhduar për në Prishtinë, ku ai më ka ndjekur mbrapa deri në afërsi të shtëpisë time, ku jemi barazuar me vetura dhe më ka thënë se unë tash e di çka bëj. Murseli thotë se ka besuar që Graniti do të marrë veprime vrasëse. Në afërsi të shtëpisë, Graniti më doli maskuar në rrugë me armë të drejtuar drejt nesh. Edhe pse isha në dijenit për prezencën e tij, unë asnjëherë nuk kam besuar në të vërtetë se Graniti do të marrë veprime për vrasje. I shokuar, kam ndaluar, i kam çuar duart lart dhe i kam thënë bashkëshortes: "Jepja krejt çfarë kërkon." Dhe në moment kam hapur derën time. Pastaj derën e fëmijëve, duke i thënë edhe bashkëshortes të largohet nga vetura. Në momentin që jemi larguar disa metra, kam dëgjuar një krism, por pa e parë se çfarë ndodhi. Mëtej Murseli ka pretenduar se nuk ka guxuar t'i tregojë të vërtetën për shkak të Granit Plavës dhe të kaluarës e tij kriminale, por ka mohuar që ta ketë paguar atë. Kam qenë në gjendje të rëndë emocionale, i shokuar dhe i friksuar të tregojë të vërtetën duke ditur të kaluarën kriminale të Granit Plavës. Nuk kam guxuar ta zbuloj identitetin e tij. Nuk jam takuar më pas me Granit Plavën, nuk i kam dhënë asnjë lloj shpërblimi. Murseli pretendon edhe për disa probleme familjare me Liridonën. Një problem familjar ku kanë dalë në shesh disa SMS me një të afërt. Këta SMS ja kanë dërguar bashkëshortesime dhe kjo e ka rënduar tej mase lidhjen tonë martesore. Pas kësaj ngjarje, presioni dhe kontrolla ndaj meje është shtuar, ku unë kam kërkuar ndarje, mirëpo kategorikisht bashkëshortja nuk ka pranuar dhe në një ndejë në Malmo të Suedisë bashkëshortja më ishte hakmar, duke më tradhtuar me një person të huaj aty. Këtë ngjarje unë kam parë me sytë e mi, mirëpo nuk e kam shprehur në asnjë moment. Kjo ngjarje sigurisht që më ka rënduar dhe ndikuar në raportin tonë. Unë si bashkëshort të gjitha kushtet ja kam plotësuar dhe kam qenë dashur që ajo të jetë e lumtur. Murseli ka deklaruar se me Granit Plavën është njohur përmes kushtrim kokallës që e ka djaldaje. Të tre tashmë janë të arrestuar dhe presin gjyqin për vrasjen e nënës së dy fëmijëve të mitur. Megjithatë, motivi i ngjarjes mbetet ende mister.